Vllaznia ka nisur përgatitjet për ndeshjen e Kupës së Evropës, duke zhvilluar dhe seancat e para stërvitore. Tashmë skuadra shkodrane ka mësuar edhe emrin e kundërshtarit me cilën do ndeshë në turnin e dytë Conference League dhe ka nisur të mendojë për këtë sfidë. Trajneri Mir Ljosa ka vlerësuar shumë Universitetin e Krajovës, por nga ana tjetër, është e shprehur se objektivi i Vllaznisë gjithsesi do të mbetet kualifikimi. E dim si është shorti, mund të bëhet edhe më e fortë, mund të bëhet edhe më e dobët. Ne na ka ra me një skuadër historike për Rumanin. Dim që luaj me një skuadër e cila ka objektiva dhe objektivi i saj skuadër është për të kualifiku. Unë kam mendimin e ne nuk duhet të shkojmë në këto momente se si do të eliminohet Universitetea Krajovës. Ne duhet shofim më tepër të formojmë skuadrën për sa i përket zhvillimit sa ndeshje edhe paralelisht për vazhdimësin. Për derisa për hymë me lutë, kundër atyne, por ato duhet dim që janë skuadrë fortë, janë skuadrë që kanë objektiva, janë skuadrë me një buxhet shumë të madh se ne. Në seancat e para stërvitore kanë qenë pranishë 24 futbollistë, por është e qartë se skuadra ka nevojë për përforcime të tjera. Një gjë e tillë është deklaruar edhe nga trajneri Tjosa, i cili ka kërkuar që këto lojtarë të bashkohen sa më parë me ekipin në stërvitje. Ne jemi në rrugë të drejtë për sa i përket qoftë rinovimeve, qoftë ardheve të lojtarëve. Kishëm objektiv lojtar tjetër që erdhi shkoi ke Partizani. Asnjë problemi qoftë për qoftë për mua, qoftë për skuadrën, gjithse cili bën zgjedhjet e veta. Unë Adilin e kam prit edhe me ardhë sot. Shohim nesër çfarë do bëhet. Po sa më shpejt më marru, qoftë Adili, qoftë lojtarët e tjerë aq më mirë. Ekipi Vllaznisë do të qëndrojë për një periudhë 10 ditore duke u stërvitur në Shkodër e më pas do të spostohet në një vend tjetër ku do zhvillojë edhe pjesën më intensive të përgatitjeve për dy përballet me Universitetin e Krajovës, që do të luajë me 21 dhe 28 korrik.